Vakte që postoi Un Jan Healthy, po mi sillin gocat se mos mendoni se ha kaq shumë, ka treguar Lidiana ndër të tjera. Ka publikuar ditën sot me një vakt ushqimor që konsumojnë disa prej vajzave që përdorin dieta detox të saj dhe dreka e njërës prej vajzave ka qenë thjesht sheg me moll, duke treguar se në këtë lloj mënyre shumë të shëndetshme mund të dobësohesh por edhe të ushqesh njëkohësisht. Molla është ajo që të mban me kalori dhe mund të japi efektin e ngopjes, dhe shega është ajo që nuk të shkon mendja për të ngrënë gjë tjetër, por për të qenë sa më pranë të gjithë këtyre gjërave që në sapo treguam.